U tha se me Mikela Pupën nuk flisnin dhe se me shoqëria atyre ka marrë fund. E po ditën e sot me Mikela dhe Efi kanë bërë një video dhe sa tërgojnë krejt të kundërtën, ku shihen të përqafuar dhe të lumtura me njëra tjetërn, dhe mund të themi që shoqëria atyre është mjaft e fortë. Kujtojmë këtu që Efi ka ndenjtur pak sa e distancuar nga media dhe për relaksohet në pushimet e saj, që me sa duket edhe Mikelen e bën pjesë tek relaksi i saj.